në fëltorin e kuvendit mes jush dhe Zotit Ali Bejaj, duke deklaruar se situata tila nuk duhet për sëriten më pra sulmet ndaj ndërtesave, shtyrjet ndaj personave tjerë në podiume. Si komentoni deklaratat e saj, Zotit Brisha? Pyetja e parë. Së pari njëherë duhet sqaroj për ju dhe për shqiptarët se çfarë ndodhi dje në parlament. Në një kurth banal të ulët, Edi Rama, për të më privuar nga e drejta e replikës për diskutimin e tij, keq përdori Enkelejt Ali Bejn për të dytën herë në mënyrën më të pamëshirë. Tani, ta zbërthej këtë. Edi Rama foli, si që ndigjuat ju, ku shë ndigjoj, dhe gjatë fjalimit ti lakoj emrin tim me 10 herë, normal. Ishte, po. Por regulore e parlamentit përcakton në mënyrë taksative të drejten e përgjigjes, të drejten e repliks. Dhe ajo e drejt, që kur është themeluar ky parlament gjersot, ushtrohet me një herë pas folësit. Të parë, ushtrohet me një herë. Në këtë kontekst, vetë kuptohej që e drejta e repliks, ose fjala pas ti për replik, 2 minuta është replika, jo më shumë, më takon të mua. Çfarë bën? Çfarë bën? Nxorën me vrap dhe unë nisa, nxorën me vrap veglën e tyre, në një akt të turpshëm që quhet opozitar, të blokoj platformën në mënyrë që unë të mos flas. Kush ndërhyri? Jo e pat, shifeni pak. Ndërhyri Taulant Begoja, Haptas, në mbrojtje të një njeriu të keq përdorur, që s'mund ta bënte kurrë atë akt, sepse ai e din që fjala para atij që do të bëjë diskutimin i takon atij që ka replikën. Fjala i takon atij që ka replikën, pra i takon të Sali Berishës fjala. Po për të mbrojtë patronin e tij, Edi Ramën, duhet ta mirë të ai fjalën. Dhe pasi njeriu ai sigurisht shkoi dhe zuri vendin, a e kuptoi apo se kuptoi aktin që kreu është tjetër punë, është punë e tij. Por njeriu që reagoi me fuqishëm mbrojtje e tij ishte Taulant Balla në krahun tjetër. Besoj se e pat. Ai shkoi deri aty sa të kërkoj 5 minuta pushim. Tani, me që jemi këtu, unë do të sqaroj. Kjo nuk ishte herë e parë.